Horoskopi ditor, data 29 të torë 2024, ju njohem e parashikimin. Astrologi të ju për 12 që nga zotë për të mosumë për asin zhvillim, bëni subscribe në kanalin tonë në Publian. Dashi Nëse keni pak në esia po të dyshime, më mirë flisë një hapër sot dhe mos mba një gjëra për brënda, për ju që keni një lidhje mardhënja me partnerin mund të kaloj ditë pak sa të vështira, por mos u viktimizoni shumë. Demi Gjatë kësaj dite duhet të veproni me shumë takt sepse asgjë nuk është ashtu sikur se ju e mendoni dhe në momentin më të papritur mund të bëni sjelljen më të papritur. Ju që keni një lidhje do të jesni në një fushë të minuar. Binjakët, Hëna dhe Urani do të mbajnë në impresion gjatë kësaj dite dhe do tjene në të jeni në momente të caktuara për të patur frik të hidhni hapa përpara. Neptuni do t'ju bëjë që t'jeni më të kthjellë të ju të dashuruarve. Nëse keni patur mos marrveshje, do të mendoheni të sjaroni gjërat me njëri tjetrin. Gafordia, tregoni të arsyeshëm dhe të moderuar gjatë kësaj dite sepse keni për të parë se sa mirë do t'ju ecin si gjërat sidomos në botën sentimentale dhe në planin profesional. Mërkuri, planeti i komunikimit dhe i fjalëve do të jetë në anën tuaj sepse keni një lidhje. Luani, Sa do të vështira të jenë gjëra gjëtë kësaj ditë, duhet pa tjetër që të merë një vendime a thelë bësore. Nëse keni një lidhe, mundohën e që tjeni me mundësi për të reguluar të gjitha mos marveshjet e mundshma. Vjojmë me virgjëreshen. Gjetë kësaj ditë e pritë ndryshim me godjatë të më dha dhe do t'ju këthin humorin e mirë. Për ju të dashëruarit, më në fund do t'vi një ditë ashtu si kur se ju kishë dëshëruar që ti ishte. Nuk do t'keni asë probleme dhe as debate ma të që dëshëroni. Nëse jeni bejqarë, yje do t'ju bëjë një surprizë shumë të madhe, kështu që bëhuni gati për këto emocione. Peshorja, bëni edhe pak përpjekje sot që të gjeni ekuilibrin që ju ka munduar. Keni për të parë se gjërat kanë për dhe kanë për të qenë ndryshe. Të dashuruarit do të jenë me këmbë në tokë dhe më të ekuilibruar në mendime. Kjo ka për të krijuar mundësi për ndjesinë e rehatisë dhe lumturisë. Akrepi, Mos u inatosni për problemet më të vogla që do të dalin sot përpara sepse gjithçka e ka një zgjidhje po reflektuar. Yjet do të jenë mjaft të favorshëm të në jetën tuaj në çift, ata do të bëjnë çmos që të qëndroni larg konflikteve me njëri tjetrin dhe të dhuroni sa më tepër dashuri, ndërsa Venusi duke bashkëpunuar me Plutonin do të krijojë kushte të favorshme për beqarët. Shigjetari, Gjatë kësaj dite do të jetë sektori profesional ai që do të privilegjohet më së shumti në arritje të mëdha dhe do të rregohen i realistë dhe të duruar. Nëse keni qenë në një lidhje ka rrezik që të keni kontradikta me partnerin ose partneren tuaj të, të mundshëm. Britsiapi. Staturi do t'ju japë energji të japi duhur sot për të shkuar deri në fund gjërave dhe për të arritur çdo objektiv. Do të keni dhe këmbgulje shumë të madhe dhe keni për të patur diellin shumë të favorshëm. E krau tjetëra i premto se do të kënë një ditë shumë të këndshme dhe të mbushur me sensualitet. Ujori, do t'jeni të të shmëndur, të dëruar dhe të respektuar gjithë kësej dite, duke patru këto tre cilësi që dojë që ka përtesur mësë mirë, i planetët do të cilën shumë fat dhe bashkëpunim në qift, për pasoj, dita pritet jetë shumë e bukur dhe te për e ngrokt. Vjoj me të 12. zdo t'ja kale peshqit. Sot nuk të të bërë gjërat për dhe nuk të dorëzoni për asë moment, do të keni fushje, durim dhe këmgurje pa fund. Klima një jetën duaj në të shifë do tjetë mjaftë në grotë dhe ju do të regojni më realisë sa kohët e fundit. Kjo në fakt do të ju hapjë shumë sytë dhe keni përmenduar gjërat akoma dhe për më mire.